Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni informativ në News24, në lajme do të tishni. Gjykata e Tiranës lën në arrest shtëpi e 2 të arrestuar të dyshuar si antar të grupit Bajri, Denis Brajovic dhe Claudio Hoxhalliu, u liruan pasi akuzat e ngritura ndaj tyre për përfshirje në veprimtari kriminale nuk u provua. Një zyrtar i lartë i opozitës u arrestua dje gjatë protestës tek Unaza e Re. Ish-deputeti demokrat Klevis Balliu nuk i pranon akuzat, madje akuzon policët se e kanë dhunuar gjatë shoqërimit. Kryhet ekspertiza për të provuar pretendimet e tij. Balliu del nesër para gjykatës për mas sigurie. Edhe pse e pranoi në KQZ, e pranoi mandatin e deputetit, Indrit Hoxha i listave të Partisë Demokratike nuk pranoi të betohet në kuvend, duke deklaruar se nuk do të bëhet pjesë e një parlamenti ilegjitim. Në seancën e sotme morën mandatin Kujtim Gjuzi, Koçi Tahiri dhe Klajdi Qama. Nesër mbri në Shqipëri trupi pajeti 9-tetares Zarife Hasanaj që u vra në Letoni gjatë një stërvitje të NATO-s, ndërsa gjendja shëndetësore e major Klodian Tanushit mbetet e rënd. Ministria e Mbrojtjes Gjaçka takoi në Riga kontingjentin shqiptar dhe shpreu mbështetjen për ta. Kuvendi mbajti 1 minutë heshtje në nderim të 9-tetares Zarife Hasanaj. Kërkesa u bë nga deputeti Arudin Ajdari, e cila me sa duket nuk ishte informuar për situatën e 2 ushtarakëve të tjerë dhe foli në kuvend për 3 efektiv të vrarë. Presidenti serb Aleksandar Vučić bën deklaratën e fortë duke paralajmëruar se nuk do ta njohë pavarësinë e Kosovës edhe sikur ta vrasin. Deklarata u bë gjatë një interviste në Beograd. Të shtëna me armë u shënua në një shkollë në Colorado të Shteteve të Bashkuara. Përpasoi një person veti vrarë dhe 8 të tjerë u plagosën, ndërsa policia arrestoi 2 persona të dyshuar. Ju njoh tani për më gjërësisht. Gjykata e Tiranës lë në arrest shtëpie 2 të arrestuar të dyshuar si antar të grupit Bajri, Denis Brajovic dhe Claudio Hoxhalliu, u liruan pasi akuzat e ngritura ndaj tyre për përfshirjen e veprimtari kriminale nuk u provuan. U arrestuan së bashku me Safet Bajri në Tiranë, por prokuroria nuk provon dot akuzat në gjykat ndaj 2 të arrestuarve. Claudio Hoxhalliu dhe Denis Brajovic, të arrestuar vitin e shkuar, kanë lënë qelit e Burgut pas vendimit nga gjykata e Tiranës më 24 prill për të qëndruar në arrest shtëpie. Lehtësimi i akuzës u bë pas veçimit të çështjes nga grupi kriminal që gjykohet e krimet e rënda dhe kalimit çështjes pranë gjykatës së Tiranës. Claudio Hoxhalliu dhe Denis Brajovic u arrestuan shtatorin e vitit të shkuar, teksa ndodheshin në shoqërinë e Safet Bajrit në një ambient të përshtatur si bilardo dhe vend për ushtrimin e sporteve tek zona e liçenit të thatë në pronësi të Hoxhalliut. Këtij të fundit ju kap një pistolet tip Glock dhe një thik. Të njëjtin arsyetim gjykata ka pasur dhe për lirimin e të dyshuarit tjetër, Denis Brajovic, pasi nuk u provua për kraja e autorit të krimit. Safet Bajri akuzohet nga krimet e rënda si kreu një grupi kriminal që kryente trafik droge, vrasje dhe trukim ndeshjesh. Ai u prangos në shatorin e 2017-s gjatë një operacioni masiv policor të FNSH-s dhe Reneas, që çoi në arrestimin e 11 personave, antar të bandës kriminale Bajri në Shkodër. Grupi kriminal Bajri nga Dobraçi i Shkodrës akuzohet për vrasje me dashje, gjëvënie, trafik droge dhe pastrim parash. Antarët të këtij grupi kriminal akuzohen dhe se autor të disa prej ngjarjeve kriminale që kanë tronditur kryeqendrën e Veriut. Rikthehemi, do të vjojmë me lajmet. Me gjithse kishte pranuar të merrte mandatin e deputetit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Indrit Hoxha nuk pranoi të betohet në seancën plenare duke deklaruar se nuk bëhet pjesë e një parlamenti ilegjitim. Në seancën e sotme morën mandatin 3 deputetët e rinj, Kujtim Gjuzi, Koçi Tahiri dhe Klajdi Qama. Megjithse dorëzoi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve formularin e dekriminalizimit për të marrë mandatin e deputetit, Indrit Hoxha, pjesë e listave të Partisë Demokratike, ka surprizuar sërish me vendimin e radhës. Teksa ishte parashikuar që të merrte mandatin e deputetit në seancën plenare, i është paraqitur, por nuk ka pranuar të betohet. Për Indrit Hoxhën, parlamenti aktual është ilegjitim dhe nuk mund të bëhet pjesë e tij. Unë Indrit Hoxha, kandidat në listën vijuese të Partisë Demokratike të Shqipërisë, ndërmarr sot këtë akt politik në emër të babait tim të ndjer Fatmir Hoxha, i përndjekur politik i regjimit kriminal. Refuzoj të marr mandatin në parlamentin ilegjitim që e urdhëron drejtuesi vrasjes së 2 prillit 91. Refuzoj të marr mandatin dhe të bëhem pjesë e një parlamenti ilegjitim ku në këtë parlament
ka hetues dhe prokurorë të sistemit diktatorial. Refuzoj të marr mandatin në një parlament ilegjitim kur në karrikën e kryeministrit ulet i biri i personit që firmosi për varjen e poetit Avzinela. Zoti drejt këtë mund të bëhet deklarat për shtyp jashtë. Asaj në salë mund mos vije, ti me vullnetin tënd ke bërë kërkesën dhe ke kërkuar mandatin e deputetit, është e drejta jote të kushtetuese të mos bësh betimin, rrugë e mbarë, sukses e njetë. Jashtë sallës së seancave plenare ju prit nga të rinj të Partisë Demokratike, të cilët kishin zgjedhur të protestonin para parlamentit. Hoxha tha se vendimi i tij nuk ka ndryshuar dhe se do të jetë pjesë e betejës për rrëzimin e qeverisë Rama. Kjo është një ndër rrugët ligjore për të refuzuar mandatin dhe është mirë që disa gjëra të thuhen dhe në sy. Ky mandat është mandat i këtyre të rinjve dhe i demokratëve. Dhe unë nuk mund do të marrë një mandat i legjitim duke hyrë fshehurazi në këtë parlament. Betejë sapo ka nisur dhe me 11 maj do jetë akti final i largimit kësaj klike kriminale që ka pushtuar shqiptarët. Në seancën e kësaj të mërkure kanë marrë mandatin dhe 3 deputet të rinj, pikërisht Kujtim Gjuzi e Koçi Tahiri nga listat e Partisë Demokratike dhe Klajdi Qama nga lista e LSI-s. Kuvendi mbajti 1 minutë heshtje në nderim të 98-tares Zarife Hasana, e cila humbi jetën në Letoni si pasojë e shpërthimit të një mine. Kërkesa u bë nga deputeti Arudin Hajdari, e cila me sa duket nuk ishte informuar për gjendjen e 2 ushtarakëve të tjerë dhe foli për 3 efektiv të vrarë. U desh ndërhyrja e deputetëve të tjerë që Hajdari të saktësonte deklaratën e saj. Ditën e hënë, me datën 6 maj, humbën jetë 3 ushtarak shqiptar në Letoni gjatë misionit të NATO-s. Do kërkoja 3. Mund t'ja u them emrat? Ju nuk e di. 2 të tjerë janë plagosur. Dakord. Vazhdoni zonja Hajdari. Dakord. Do kërkoja Kuvendit Shqipërisë një minutë heshtje për zonjën Zarife Hasanaj, që ishte 32 vjeç, e lindur në Bajramcur Tropoj. Zonja Hasanaj ishte një vajzë e cila, pavarësisht mentalitetit të vjetër, ajo kishte ëndrrën e saj të vishte uniformën ushtarake dhe të shërbente për kombin e saj. Për ulen para veprës së saj dhe kërkoj që ta nderojmë dëshmorën tonë. Unë përgëzoj zonjën Hajdari që bëri këtë propozim në fillim të kësaj seance, këtë kishja edhe unë parasysh, domethënë që do ta pa diskutim që nuk duhet ishte jashtë vëmendjes së kuvendit kjo ngjarje dhe prandaj do prisja momentin që të ishin edhe tjertë, megjithatë nuk është nevojë tash të përcaktojmë një orë, ne ta kryejmë ritualin në përmbushje të propozimit. Ftoj deputetët për nderuar veprën e zonjës Hasanaj me 1 minutë heshtje. U preft në paqe. Ministrja e Mbrojtjes Olta Gjaqka takoi në Rig kontingjentin shqiptar të dislokuar në bazën Nadazi. Gjaqka e përlotur shprehu dhimbjen për ngjarjen e ndodhur dhe tha se u ndodhet pranë në këtë moment të vështirë për ta. Mosohet se gjendja shëndetësore e Major Klodian Tanushit mbetet e rëndë. Edhe pak ditë i duheshin nëntetares së Zarife Hasanaj të përfundonte me sukses të parin mision të saj jashtë vendit. Misioni i saj i parë ishte i fundit për të. Ajo ndodhej bashkë me efektiv të tjerë në Letoni si pjesë e kontingjentit shqiptar për pastrimin e zonave të infektuara me municione të paplasura, por incidenti që ndodhi në terren e bëri të mos kthehej dot e gjallë natë dhe. Ministria e Mbrojtjes Olta Gjaqka u dëtoi drejt Rigës në bazën ushtarake Kamp Adazi, ku takoi kontingjentin shqiptar të dislokuar në këtë bazë. Fillimisht ajo vizitoi në spital komandantin e kontingjentit Major Klodian Tanushin, i cili është në gjendje të rëndë shëndetësore në spitalin Riga East University Hospital. Ministria u takua me mjekët që po ndjekin me vëmendje maksimale gjendjen e Major Tanushit. Në takimin me ushtarakët, Gjaqka e përlotur shprehu dhimbje për ngjarjen e ndodhur dhe ofroi mbështetjen e saj personale,
për të kapërcyer këtë moment të vështirë. Kolegët e nëntetares Hasanaj thanë se janë të vendosur për të përfunduar plotësisht misionin. Secili për nesh është i kapshëm, të përmbush misionin, të përmbush detyrat. Një takim që zhvilloi edhe me drejtuesit ushtarak kanadeze letones të bazës Adazi, që prej vitit 2017 Shqipëria përfaqësohet me efektiv si pjesë e misionit të NATO-s Enhanced Forward Presence. Teksa avion të esanca plenare, të rinj të opozitës protestuan përpara godinës së parlamentit. Forumet rinore të LSI-s dhe FRPD-s u mblodhën në një protest simbolike, ndërsa 28 prej tyre kishin stampuar në bluza flamujt e vendeve të Bashkimit Evropian, me kartona të kuq në duar, duke qëndruar përballë një maskote të kryeministrit Edi Rama. Të rinjt deklaruan se Bashkimi Evropian i ka dhënë kartonin e kuq kryeministrit. Pasi ka refuzuar të bëjë betimin në kuvend si deputet, Indrit Hoxha ju bashkua të rinjve në këtë protest. Ndërsa kryetaria e LRI-s Flojda Kërpaçi tha se krimi në parlament ka detyruar rinin të emigrojë. Me pankarta në duar dhe thirrje të Rama ik, përfaqësues të opozitës protestuan këtë mërkur përpara Bashkisë së Rrshenit. Partia Demokratike protestoi kundër qeverisë dhe pushtetit vendor përpara Bashkisë që drejtohet nga Ndreç Deda, i zgjedhur nga radhat e Partisë Socialiste. Protesta u drejtua nga dy ish-deputetët demokrata, Andon Frokaj dhe Lindita Metalia, por edhe drejtues të degës lokale të partisë më të madhe opozitare. I pranishëm në protest ishte edhe përfaqësuesi i Partisë Demokratike Çlirim Gjata. Protestuesit dogjën edhe një pankart me figurën e kryeministrit Rama. Kryebashkiaku i Bukureshtit nuk e gjykon as pak dinjitoz vendimin e opozitës për bojkotimin e zgjedhjeve. Gjatë një vizite në Korçë, kryebashkiaku tha se nuk e shikon të drejtë kërkesën që qytetarët të mos marrin pjesë në votim. Bojkotimi i zgjedhjeve dhe veçanërisht atyre lokale nuk gjykohet as pak e drejtë nga kryetari i Bashkisë së Bukureshtit. Gjatë një vizite në Korçë, kryebashkiaku i Bukureshtit tha se nuk pajtohet me asnjë vendim të partive për bojkot të zgjedhjeve, pasi të drejtën për të votuar nuk mund ta mohojë askush. Odată ce ne-am câștigat democrația acum aproape 30 de ani. Unë nuk jam dakord me asnjë bojkotim të partive në zgjedhje. Çdo njeri ka të drejtë të votojë dhe kjo e drejtë nuk mund t'ju hiqet. Unë i këshilloj ata që duan të votojnë të paraqiten e të votojnë. Ky është roli i demokracisë, vota. Na pëlqen s'na pëlqen, ne duhet të respektojmë votën. Edhe ne kemi zgjedhje pas një viti. Edhe unë jam pjesë e partisë qeverisëse. Edhe ne opozita na sulmon nga të gjitha frontet. Ne duhet të ecim përpara. Ne kemi zgjedhje parlamentare pas 3 javësh. Opozita na qellon nga të gjitha këndet. Për qytetarin e parë të Bukureshtit nuk është as pak dinjitoze që opozita të kërkojë nga populli të mos shkojë në votim. Eu consider că nu e demn pentru opoziție să facă acest lucru. Nuk është në dinjitet të asnjë opozite të kërkojë që populli të mos shkojë në votim. Para 30 vitesh ne luftuam të prezantohemi në zgjedhje dhe të fitojë ai që e meriton. Në Korçë u nënshkrua marrëveshje binjakëzimi me Bashkinë e Bukureshtit. Kryeministri Rama ndodhet në samitin vjetor të Bergj, zhvillohet në Sarajev, do të lidhemi tani drejt për drejt, ndjekim zotin Rama. Thank you very much for giving us this opportunity to sort out our differences. How do we bring the opportunity? The cross-border project. There is less and less of it. And by following the a very important moment of the year for us, this annual meeting with the EBRD, and I'm very thankful to the hosts, fantastic hospitality. In the same time, as you have followed, we are very much aware of what needs to be done in terms of regional cooperation, in terms of free trade and single market, but it's easier said than done. And yes, we live in an interesting time when there are problems to deal with, but there are also a lot of opportunities.
There is a lot of issues here in Balkans, and at the moment in Tirana are the protests. What do you think about that? And Mr. Vučić has not came, and neither Mr. Daci. Listen, there are a lot of more issues in Britain than in Balkans, so don't worry, we are not alone. Ju ndoqët një pjesë të fjalës së kryeministrit Rama, ishi merë të vënd tani live në samitin e Bergë në Sarajevo. Do të vijojmë me lajmet. Viti 2018 për ekonominë dhe financat në vendin tonë ishte një progres. Kështu u shpreh guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genceko gjatë raportimit në seancën plenare për raportim vjetor të vitit që lan pas. Gjithashtu guvernatori Seko kërkoi për shpejtimin e reformave strukturore. Përpara majorancës dhe opozitës parlamentare, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genceko paraqiti raportin e bankës për vitin 2018. Gjatë raportimit, guvernatori Seko shpreh se viti 2018 ka shënuar progres dhe se ritmi i rritjes ekonomike është përshpejtuar. Ritmi i rritjes ekonomike u përshpejtua në 4.1% gjatë vitit 2018. Ajo pasqyroi kontribute pozitive nga zgjerimi i konsumit familjar, investimeve të bizneseve dhe të eksporteve. Punësimi në ekonomi u rrit me 1.6% gjatë vitit shkuar, ndërsa norma e papunësisë në fund të vitit ul në nivelin e 12.3%, krahasuar me 13.4% në një vit më parë. Deficiti i llogarisë korrente zbriti në 6.7% të PBB-s gjatë vitit 2018, ndërsa treguesit e qëndrueshmërisë të borxhit të jashtëm u forcuan. Guvernatori i Bankës Qendrore kërkoi për shpejtimin e reformave strukturore, të cilat duhet të sjellin krinimin e kushteve për rritje ekonomike. Përshpejtimi i mështeshëm i ritmit të rritjes ekonomike dhe shpërndarja sa më e drejtë e fryteve të saj në kategori të ndryshme ekonomike e sociale do të kërkojë vazhdimin dhe përshpejtimin e agjendës së reformave strukturore. Për guvernatorin Seko, rreziku i kredis vijon të përfaqësojë riskun kryesor të sektorit bankar. Në fund të vitit 2018, raporti i kredive me probleme shënoi 11.1% nga 13.2% një vit më parë. 8 maj, dita ndërkombëtare e talasemisë, e gjeti presidentin Meta me të rinjtë e Fakultetit Ekonomik, ku organizuar një fushatë e dhurimit të gjakut. Kreu i shtetit nënvizoi nevojën për ndërgjegjësimin e qytetarëve që të dhurojnë gjak e të shpëtojnë jetë. Në ditën ndërkombëtare të talasemisë, presidenti Ilir Meta ju është drejtuar të rinjve për të dhuruar gjak. I pranishëm në seancën e dhurimit të gjakut, organizuar nga Fakulteti Ekonomik i Universitetit të Tiranës, në kuadër të nismës së ndërmarrë nga Aleanca për dhurimin e gjakut, kreu i shtetit tha se sëmundja e talasemisë mund të minimizohet përmes një fushate ndërgjegjësimi efikase. E rëndësishme është të angazhojmë sa më shumë të rinj, sepse edhe cilësia e gjakut është shumë e rëndësishme, ka rëndësi shumë parandalimi, me të rinjt, me të rejat. Ne do të vazhdojmë edhe në këtë drejtim të punojmë dhe kërkojmë kontributin dhe angazhimin e kujdo, dhe natyrisht japim prioritet edhe dhuruesve të rregullt. Do të thonë që në mënyrë të vazhdueshme ne këtë çështje ta zgjidhim një herë për gjithmonë përmes dhurimit të vullnetar, siç kanë bërë gjithë vendet e tjera të zhvilluara. Dhurimi vullnetar i gjakut është një gest solidariteti për të shpëtuar jetë. Mbijetesa e të sëmurëve talasemik është e lidhur me transfuzionin periodik dhe të vazhdueshëm të gjakut. Një sëmur talasemik ka nevojë për rreth 50 dhurime gjaku në vit. Vetvrasja e 16 vjeçares në Berat mund të ishte shmangur nëse shoqet e klasës do të kishin treguar se Adela Çaçi po mendonte vetë helmimin me fostoksin. Gjatë ceremonisë mortore, mesditën e sotme, kolegët e 16 vjeçares u shprehën jashtë kameras se Adela i kishte pyetur se ku mund të gjente fostoksinën. Të friksuara, nxënësit nuk i kanë treguar askujt, çka solli pasoja shumë të rënda, vdekjen e 16 vjeçares. Është përcjell për në banesën e saj të fundit 16 vjeçaria Adela Çaçi, e cila 2 ditë më parë helmoi veten me fostoksin, pasi nuk duroi dot shantazhet që prej javësh i vinin me mesazh në telefonin e saj nga një 17 vjeçar. Mes dhimbjesh e lotësh, familjarët e afër me nxënës shkolle shoqëruan kortezhin për në varrezat e fshatit Duhanas të Beratit. Adela Çaçi ishte nxënëse në shkollën e mesme profesionale të qytetit të Beratit në vitin e parë. Familjarët e të afërm të 16 vjeçares janë të tronditur nga ngjarja e rëndë.
Ata shprehen se nuk e kishin kuptuar gjendjen depresive të vajzës dhe se askush nuk e dinte se ajo kërcënohej nga një djalë. Shumë familje mirë, vajza vetë. A i kishte 3 vajza punon të nare shkrete i qoj në shkollë. Sa pa që dhe mësuri kam sa. Nuk e shpret do të që shumë. Baba i mbante në pëllën të dorës. Ndihem shumë i prekur, këtë familje shumë punëtore, shumë të edukuar me kulturë të madhe, një nxënëse shumë e mirë, ka qenë edhe pjesë e aktiviteteve kulturore. Këto ditë, për shembull datën 13 do nisësh për në Turqi në një festival. Sipas drejtorit të shkollës profesionale Kristo Isak, 16 vjeçaria ishte një nxënëse e dalluar, shkonte shumë mirë me mësime dhe ishte vajze edukuar. Ai deklaroi gjithashtu se nuk ishin në dieni të konfliktit që ekzistonte mes 2 nxënësve të kësaj shkolle, ndërkohë që shoqet e saj ishin në dieni se vajza do të pinte fostoksin. 16 vjeçaria kishte ditë që i kërkonte shoqeve të saj ilaçin vdekje prurës, por askush nga shoqet nuk e tregoi këtë fakt. Adela ishte vajzë shumë e mirë dhe ne kishim të përfshirë me shumë aktivitete. Një ndër të cilat ishte po aktivitetet kulturore, por gjithashtu edhe në aktivitetet e kuzhinës. Absolutisht ka pasur një sjellje shumë të mirë, shumë e vlerësuar nga nxënësit, po dhe nga mësuesit. Tuar gjë psikologët që mes tyre kishte diçka? Jo, nuk ka qenë rasti evidentuar as nga mësuesi kujdestar, as nga psikologët, nuk kanë vërejtur ndonjë problematik apo ndonjë lidhje me njëri tjetrin. 17 vjeçari David Kovaçi, i cili shantazhonte me mesazhe kërcënuese në telefon prej disa javësh vajzën, tashmë është i arrestuar nga policia. Kovaçi do të përballet me akuzën e përndjekjes në gjykatën e të miturve. Banorët e fshatit Poshnje në Urën Vajgurore kanë vite që bashkëjetojnë me frikën e epidemive pasi kanali ujrave të zeza kalon në mes të lagjes planuar. Pas thirrjeve të vazhdueshme, banorët riapelojnë bashkinë të ndërhyjë pasi rreziku që ju kanoset nga ndotja është i madh. Kanali i ujrave të zeza që kalon mes për mes fshatit Poshnje të Urës Vajgurore është ndruar në kërcënim për shëndetin e 400 banorëve. Ata thonë se dimër e verë janë të detyruar të bashkëjetojnë me këtë panoramë të shëmtuar dhe erën e rëndë që përhapet kudo. Ajo që i friksohen më së shumti është përhapja epidemive në zonë. Dere në ujrat e zeza, qesat janë bllokuar 10 vjetë. Të tëra që kanë ardhur këtu, asë njeri s'ka bërë punë. Në përre, një shkonja. Ja, që është gjë faktike, këtu në flet vetë që. Kjo ka 3 vjetë, pa mbuluar, pa pastruar, ujrat e zeza bashkohen me ujrat e bardha. Qezmat janë bllokuar aty. Kjo gjendje është prej vitesh. Ne jemi shumë të rrezikuar, epidemia është shumë afër. Këtu është kopshi, këtu lozi kalamajt dhe epidemia është shumë afër. Prej vitesh kanali është ndruar në një kosh mbeturinash në mes të lagjes. Banorët kanë ngritur shpesh alarmin për situatën e rëndë, por sipas tyre bashkia është treguar indiferente për pastrimin e kanalit. Ku takojmë? Kush të dëgjon? Jam ankohem para neve. Dhe ku eri e pëses, tu teni llojane. Pastrimi i bashkisë nuk bëhet. As nuk vijnë fare ta shikojnë ta pastrojnë, kanë hapur një grop këtu, po bën 3 javë gropa hapur këtu dhe bashkohen ujrat e zeza me të bardha. Kemi vatur si lagje, si fshat, ajo as nuk e ve ujë në zjarr, as nuk bën pastrim fare. Të tëra janë të bllokuara. Ajo nuk e ve ujë në zjarr fare për fshatin Poshnjë. Banorët e Poshnjës thonë se fshati vuan edhe mungesën e investimeve, pasi aty nuk është ndërhyrë prej vitesh. Shkojmë drejt për drejt në seancë plenare tani. Deputetët Enver Roshi dhe Ilir Beqaj i keni përpara dhe këto. Fillojmë me nenet. Para se të kalojmë nenën 1, keni amendamentin e depozituar nga deputeti Ilir Beqaj. Zoti Beqaj, dëshironi të parashtroni gjë? E parashtrove. Faleminderit. Ministri përgjegjës do të shprehet për amendimin e bërë në zoti Beqja? Është zonja ministre këtu? Do shprehet zëvendës kryetare e Komisionit të Shëndetësisë. Nuk e dëgjova? Shkojmë drejt për drejt tek Partia Demokratike për të ndjekur Gazmend Bardhin. Pas 28 viteve të pluralizmit politik, Edi Rama po përdor policinë si mjet dhune ndaj qytetarëve që protestojnë kundër tij dhe si vegël kriminale ndaj kundërshtarëve politik. 28 vite pas pluralizmit politik,
dhe rrëzimit të regjimit diktatorial, Edi Rama ka mbushur qelit e komisariateve me të burgosur politik. Rasti më flagrant është ai i dhunimit shnjërzor të banorëve të Unazës së Re, faji vetëm i cilëve është se nuk heqin dorë nga mbrojtja e shtëpive tyre duke kundërshtuar projektin korruptiv 40 milion euro. Pamjet në këtë video të shkurtër tregojnë dhunën e policisë kundër protestuesve paqësor, duke i goditur dhe duke i helmuar me gaz. Siç e shikoni, është dhunë shnjërzore e policisë shtetit që ka për detyrë të mbrojë qytetarët, por në fakt, gjatë qeverisjes së Edi Ramës, është shndruar në dhunuese të drejtave të qytetarëve. Pamjet janë revoltuese. Policë të armatosur që ulin kokën para krimit organizuar, trimërohen para grave dhe fëmijëve dhe bëjnë për spital qytetar të pafajshëm duke i djegur ata. Astrid Sadikaj dëshmon për djegjet e rënda që ka pësuar nga veprimet e policisë së shtetit. Në kishtë arë kërministri aty për bërë presion. Vjen aty, kemi 6 muaj që protestojmë njërë paqësore. Me eskort, me polici shtetit, ne ishim qëtë gjithë protest paqësore. Thjesht për të mbrojtë pronat tonë dhe një projekti korruptiv i kapur me prova, me fakte, me vjedhjet mbi 40 milion euro që i vjedhin i fusin në xhepat e tyre. Ne kërkojmë anullimin e projektit ose dëm shpërblim të shtëpive dhe të mundit tonë, tjerësës tonë. Policia ishte jashtëzakonisht e dhunshme. Ato vepruan me ne në mënyrë barbare, ne ishim qëtë gjithë paqësorë, pa asnjë lloj angazhimi për dhunë. Policia që ku erdhi në rrugë ishte për dhunë dhe me angazhim të plotë, me forca speciale, me FMSH të gjithë. Unë personalisht dhe ati qetësoj. U ktheva kurrizin e u thash qetësoni, ne do largohemi, ju dhe shkoni në punën tuaj. Vetëm kam parë vetëm 3 veta duke mbajtur dhe 2 veta duke më hedhur gaz. Policë, të veshur me uniformë speciale. Dhe një që ishte si tip drejtuesi, ishte me uniformën e shqipone. Ati ti besova dhe shkova të komunikoj me të që ne po dalim nga rruga, s'kemi pse përdorni dhunë. Ne do ikim nga rruga. Atëherë kam pa vetëm veç se më kam penguar 3-4 veta, më kam blokuar dhe më kam hedhë gaz. Mbi 2 bomba gaz i kanë shkarkuar të kohë. Ishte fat për mua që më shpëtoi ambulanca, vajtat e spitalit ushtarak, aty më animën e shpejt, më përcollën, më sollën të djegje. Jam i djegur shpatullat, komplet koka, komplet fytyrë, syt, nuk i hapi dot. Ratifikat? Po, më ratifikat. Unë nuk maj mendo, se vetëm të spitali ushtarak e më përmendë. Aty pastaj më thanë nuk kemi ndihmën e duhur, do të çojmë te djegja. Nuk e di, ky shtet është shtet dhunues, as në Siri nuk po i bën Asadi këto masakra. Prandaj unë me të shëru gjitha prova, gjitha gjërat dhe vlerë dhe policinë e shtetit do hedhë në gjysh. Po me gjithë se dhe gjykata nuk ekzistojnë. Sot në Burg duhet ishin urdhruesit e këtyre akteve të shnjërzore. Sot në Burg duhet ishin ata që kanë vënë firmën për projektin korruptiv 40 milion euro tek Unaza e Re, Edi Rama, Damian Gjiknuri, Afrim Qëndro dhe kushdo tjetër që ka firmosur. Por në një shtet të ndërtuar me vota të blera nga krimi dhe me parate pistat korrupsionit qeveritar, në një shtet ku prokuroria është politike dhe urdhrohet drejt për drejt nga Edi Rama, mbahen të burgosur politik, qytetarët dhe përfaqësuesit e Partisë Demokratike që dalin në krah të tyre. Arrestimi i Klevis Balliut është një akt hakmarrje politike nga Edi Rama, i cili nuk ja fal dot Klevisit për kushtimin e përditshëm dhe kurajon që u ka dhënë banorëve të Unazës së Re për të mbrojtur të drejtat e tyre. Arrestimi i Klevis Balliut është politik,
i palishëm dhe i pabazuar në prova. Nëse prokuria nuk do t'ishte vegël e Edi Ramës, do t'kishte urdhruar që mbrëm lirimin e menjëhershëm të Klevis Balliut dhe të 4 qytetarëve të tjerë. Ata mbahen padrejtisht në burg për fajin e vetëm se janë kundërshtar politik të Edi Ramës. Prokuria politike po shkel ligjin duke bërë pjesë e skenarit kriminal që godet opozitën dhe qytetarët, por nuk heton dhe mbyll syt për dosjet e korrupsionit të Edi Ramës, mbyll dosjen për unazën e re, nuk heton për vjedhjen e zgjedhjeve apo për lidhjen e politikanëve me krimin. Nuk është e largët dita që çdo shërbëtor i Edi Ramës do të mbajë përgjegjësi përpara ligjit. Kudo qoftë ai, në polici, në prokurori apo gjykat, fundi i tij do të jetë i njëjtë me atë të Edi Ramës. Faleminderit. Ndoqët gazment bardhje nga Partia Demokratike, mbrytëm në fund të edicionit informativ në News24 për më gjërë, juftojmë të klikoni në balkanue.com, aty mund të lexoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare, mund të na ndiqni edhe në live stream në YouTube. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, miru takosh.